Rikthehemi në studio me temën e ditës, a do e ndronit identitetin tuaj për një pasaport të huaj. Meg nuk më ktheve përgjigje, do e bëje, do e bëje? Po. Po. Do e bëje. Do e bëje. Okej. Se prisja. Wow. Okej, për diskutuar më shumë se cilët janë mekanizmat që përdorin shqiptarët kryesisht për të marrë një dokumentacion në vend të huaj, leje qëndrimi apo qoftë edhe pasaport të huaj, do të lidhemi tani me avokatin e nderuar Ermal Hamataj. Mirëmëngjes avokat. Inshallah nuk e ka dëgjuar avokati për gjyqen time. Mirëmëngjes. E gjova. Ju e di keq për këtë që ne shqiptarët në mas preferojmë që të ndryshojmë identitetin? Shiko, unë jam i parimit që shtetësia dhe drejta për të pasur një pasaport është një drejt individuale. Sa kohë ndihesh i kënaqur apo i kënaqur me pasaportën e shtetit tjetër, pse jo, gjithkush ka drejt ta ndryshojë. Shumë e vërtet. Avokat, cilat janë mekanizmat që përdorin kryesisht shqiptarët për të larguar në vendi, për të qëndruar në një vend të Bashkimit Evropian kryesisht, por edhe në vende më të larta, ndoshta në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo nuk e di, ndoshta Australia ka interes, nuk e di. Praktikisht shqiptarët i kanë provuar të gjitha. I kanë provuar të gjitha, thonë edhe atje në skutat më të fshehta të mendjes, kanë shpikur situata që kanë prekur ndoshta edhe rendin e tyre të jetës, e po ashtu nuk është se i ka zmbrapsur ideja për të pasur pasaportën e një shteti tjetër. Qofse e keni dëgjuar kohët e fundit, është bërë në trendi i martesave fiktive. Pa. Pafundësisht bëhen martesa fiktive, qoftë me një person që është shtetas i Bashkimit Evropian, por qoftë edhe me shtetas të tjerë që nuk janë anëtarë të Bashkimit Evropian, por që nuk kanë probleme në zonë. E qartë, nuk kanë probleme ndoshta në zonën ku ata operojnë. Unë këtë s'do e bëja për shkak të martesave fiktive, s'do e bëja. Do të kemi vetëm pas pak edhe njërë në një lidhje të drejtë për drejtë avokatin, sepse kemi një shkëputje, po? Janë disa mënyra, Mega, është dhe një disa mënyra të reja që unë kam gjuar nga shokët e mi cilët po tentojnë që të qëndrojnë në vendet Bashkimit Evropian, por edhe në Angli. Për shembull, një mënyrë e re ishte se do të ne ngjajmë sikur po i frymëzojmë. Jo, jo, absolutisht, ne thjesht po diskutojmë. Një mënyrë e re është që ti të marrësh të marrësh përgjegjësinë për një fëmijë. Pra, ti të bëhesh prind, të marrësh atësinë e një fëmije dhe direkt është mënyra birësimi. Jo birësimi mirëfillt, pra ti të marrësh atësinë e një fëmije i cili nuk ka atësi, të marrësh përgjegjësi për të derisa të mbush moshën 18 vjeçare dhe kjo është mënyra më e re dhe më e shpejtë. E kanë dëgjuar shqiptarët këtë pjesë? Nuk e di e kanë dëgjuar, por unë mua më ka ardhur në vesh, dhe gjersa më ka ardhur në vesh, padyshim që e kanë bërë dhe shqiptarë të tjerë në përvendet e Bashkimit Evropian, por ka dhe mënyra të tjera, Meg, ndoshta vendet e Beneluxit, si Belgjika, Holanda, ashtu dhe Luksemburgu, e kanë më të lehtë këtë pjesën e marjes së shtetësis edhe me bashkjetes me një vendas atje. Po, avokat? Më dëgjoni? Po. Ndjes se ndoshta ishte faji linjës. Ajo çka po thoja ishte që më e thjesht për ta përfituar shtetësinë e një vendi tjetër janë ata që quhen në rëndomët brezi i dytë i emigrantëve, pra personat që janë lindur andej dhe duan apo s'duan në farë forme nuk ndihen më shqiptar, nuk i përkasin më Shqipërisë. Dhe në këtë formë ata kanë shumë më thjesht për ta marrë një pasaportë në mënyrë të lishme. Por duhet të theksojmë edhe pjesën tjetër që shumica e personave që tentojnë për ta marrë këtë pasaportë, 70% të tyre bëhet fjalë për Bashkimin Evropian, sepse është pak më e vështirë të marrësh një pasaport kanadeze apo një pasaport amerikane. Mjafton të përmendësh faktin që në Kanada dhe në Amerikë ne kemi shumë emigrantë që mund të kenë të paktën nga një dekadë, por që kanë ikur në mënyrë të palishme dhe nuk mund ta kenë një pasaport kanadeze apo amerikane aq thjesht sa një pasaport evropiane. Avokat, ka qenë një trend në rritje në vitet e fundit të paktën 700.000 shqiptarë janë larguar në 10 vitet e fundit, kjo sipas Eurostatit, por padyshim që ka dhe të tjerë cilët nuk janë regjistruar në vendet që shkojnë. Si veprojnë kryesisht shqiptarët? Marrin riskun dhe shkojnë atje pa pasur një dokumentacion dhe shohin gjatë rrugës se si mund të përfitojnë dokumentacion apo ka pasur një vetëdijsim dhe një parapërgatitje duke u marrë paraprakisht me dokumentat në Shqipëri që kur të shkojnë atje të jenë të sigurt në vendqëndrimin e tyre? Opsionin e dytë që sa po thatë, pjesën e qenit të lichëm dhe me dokumentacion të regullë, kryesisht në ndërmarin ata që janë familjar. Në kuptimin që tentojnë të ikin familjarisht dhe normalisht duon që edhe dokumentacionin da kenë në regullë. Por pjesa me madhe e emigrantve janë ata jo familjarët, janë grupë moshat, po themi nga 20 deri 25 apo 30 vjeç, të cilët qofse ka një gjë që nuk e vrasin hiç mendjen, është pjesa e dokumentacionit. Për ta mjafton që të ikin prej këtej.
është e thjesht aktualisht në fakt për të ikur nga Shqipëria dhe për shkuar në Vendin e Bashkimit Evropian, por shumica e tyre ose nuk e respektojnë afatin e qëndrimit 90 ditë, sepse ikin me idenë për të qëndruar atje, dhe më pas një Vendit Bashkimit Evropian mund tentojnë të shkojnë në Anglinë, Kanada ose në Amerikë, por që ikja gjithmonë është ajo pjesa që i shqetëson më tepër sesa ikja në mënyrë të lishme. Në mënyrë janë kryesisht tash familjarët. Zoti Hamataj, po flasim deri në këtë moment për atë që po ndodh. Blerja e një pasaporte, një identiteti të ri, pra po i quajmë blerja, por cila është kostoja ligjore e kësaj pjese nëse zbulohet? Është e mundur një herë? Po, fillimisht. Shiko, në 2020-ën, ligji 113, mos gaboj se 116, pati tentativa që të ndryshojë dhe të futej dhe blerja e pasaportës, po flasim këtu në rastin konkret për blerjen e pasaportës shqiptare. Por ne jemi shumë vonë në kohë, sepse të gjitha vendet e tjera të Bashkimit Evropian e kanë mundësinë për ta blerë në mënyrë të lishme një pasaportë të një shteti evropian. Por nuk është aq e thjeshtë, sepse blihet për arsye kryesisht që kanë të bëjnë me biznesin, për arsye investimi në ato shtete ose për arsye të kontributit të madh shoqëror në ato shtete ku personat mund të jetë identifikuar si qytetar të mirë ose si profesionist në një fushë caktuar. Por nuk është aq e thjeshtë për ta blerë një pasaportë të lishme të një shteti të Bashkimit Evropian, sepse fillojnë vlerat nga 250.000 euro deri në 700.000 dollar për të pasur një pasaportë. Por t'jeni të bindur që është përqindje shumë e vogël ajo që blen pasaportat në një shtetit Bashkimit Evropian. Mund të numërohen edhe me gishtat e dorës dhe kryesisht janë biznesmen të njohur që ne i njohim ndërkohë edhe në Shqipëri, por që për shkak të aktivitetit të fushën e biznesit mund të kenë blerë dhe pasaportat në një vendit Bashkimit Evropian. Pra kjo është e ligjshme. Po, është e ligjshme. Është e ligjshme. Pra, ta blesh një pasaportë të një shteti të Bashkimit Evropian është e ligjshme. Normalisht duke plotësuar disa kritere dhe kushte. Sepse ne kemi dëgjuar që shumë emigrantë janë kthyer nga Gjermania sepse kanë gënjur për identitetin e tyre. Pra kanë pasur një pasaportë slovene, kanë ikur me një tjetër identitet. Jo, kjo është ta falsifikosh pasaportën. Duhet të ndajmë tema. Ta blesh një pasaportë, do të thotë të blesh shtetësinë në një shtetit Bashkimit Evropian apo jashtë Bashkimit Evropian në mënyrë të lishme. Ta falsifikosh një pasaportë është kjo që bëjnë më rëndom shtetas së shqiptar. Por kjo absolutisht që nuk është e lishme, kjo nuk ka nevojë për kohë. Një pyetje, avokat, që ndoshta do të vinte në ndihmë shumë shqiptarëve që kanë marrë ekspuls në vendet e Bashkimit Evropian, qoftë 2 vjet, qoftë edhe 5 vjeçar. A është i mundur heqja e ekspulsit se ndoshta bien prej mashtrimeve her pas here nga nevoja e madhe dhe nga dëshira e madhe për të rikthyer në vendin ku kanë qenë? Shiko, shqiptarët në fakt është bërë shumë e përhapur kjo pjesa e të shpenzuarit dhe të paguarit kot, për mendimin tim, sepse marrja një ekspulsi në vendet e Bashkimit Evropian në një farë formë është marrësh një dënim, pra është dënim administrativ. Dënim administrativ i cili mund të përfundoj para afatit që ta kanë dhënë institucionet e atij shteti për duke plotësuar ca kritere. E megjithatë, në çdo rast asnjë dënim i tillë nuk mund të përfundoj pa kaluar 2/3 e sanksionit. Edhe kjo gjithmonë duke pasur arsye shëndetësore, arsye familjare, siç mund të jetë martesa me një shtetase të Bashkimit Evropian, pra arsye ngushtësisht personale. Por ka dhe një problem tjetër që në fakt i bën njerëzit të shpenzojnë, edhe pasi përfundon koha e sankcionit, emri i personave që e kanë marrë të ekspulsuar vazhdon qëndroni e regjistruar deri në momentin sa ai shpreh vullnetin për ta hequr atë emër nga sistemi. Dhe këtu pastaj fillon pjesa e pagesave, që normalisht qytetarët nuk mund t'i bëj vetëm dhe ka zyra specializuara që merren me atë punë. Por duhet të kem parasysh faktin që nëse ata kanë marrë një ndalim hyrje për një periudhë 2, 3, 5 apo 10 vjeçare dhe një ditë bukur pas 10 ditësh apo 15 ditësh kujtohen dhe shkojnë bien prej një avokati apo një zyre të tjerë, është mashtrim. Nuk mund të hiqen ato sanksione si mos me qenë kur. Avokat, ju çfarë do të sugjeronit shqiptarëve që duan të largohen në një mënyrë të lishme? Domthonë cila është mënyra më e mirë për ta për të ikur dhe për të siguruar ndoshta dhe lejen e qëndrimit në vendin ku do shkojnë? Mënyra e lishme dhe më e shpesht dhe më e aksesueshme për njerëzit është pasja një kontratë pune në vendet e Bashkimit Evropian. Pra, të gjithë shqiptarët në një formë ose në një tjetër e kanë një familjar ose një antar të rrethit ngushtë shoqëror në vendet e Bashkimit Evropian. Mjafton që dikush prej tyre të investohet për të gjetur një vend pune, për të lidhur një para kontratë e cila pasi vjen në Shqipëri të ndihmon për të marrë një vizë pune. Kjo është mënyra më e lishme dhe më e rregullt për të ikur. Por mos të paraqyjojmë edhe faktin sepse ka shumë shqiptar që martohen realisht me shtetasë të Bashkimit Evropian ose shtetas Bashkimit Evropian. Dhe kjo është një mënyrë për të qenë i lishëm. Por kjo në fakt për të qenë sinqert nuk është se ndodh për ditë. Të gjitha këto martesa që ndodhin me shtetas Bashkimit Evropian shumica rasave janë fiktive dhe thjesht vetëm bëhen për dokumentacion. Por i qëndroj mendimit që mënyra më e lishme është
ta aplikojnë për vizë pune. Vetëm kjo është mënyra më e lishme dhe më pak kosto. Avokat, ne të falenderojmë shumë për kohën tuaj, e dim që keni një agjent të ngjeshur dhe keni një gjyq më pas, kështu që ju urojmë suksese në punën tuaj dhe faleminderit për gjitha informacionet që na dhatë ditën e sotme. Shumë faleminderit. Faleminderit, mbar.